Mishtë e mi, jemi në atë pjesë të fundit e emisionit që e quajmë për te i politikës. Do të shohim se çfarë kemi sonte. Kjo dhomë është një skenë krimi. Në fshatin Qysh këtë pesë u vranë 47 burra dhe djemë. Në këtë dhomë u vranë 8 prej tyre dhe mbijetoi vetëm një, Reç Kelmendi. Shikoni këto mure, janë ende këtu shenjat e plumbave me të cilat u ekzekutuan ata. I ka ndonë tri soba, në tri dhoma, i një ven, jenë konë saktën nuk e di 13, një ven jenë konë 11, në unë jenë konë vetë i nënti. E si në kanë qurë në koridor të shpis, e pa bo me mere me të shpia krejt, jemi hi, e ka jenar dhe ta dy policë, për të foli gjithë kohën me duhe mas qafe. Gjithë kohën i kem pas duart mas qafe, s'kem guxuas me livrit, me kanë shtinja aty, edhe 20 janar të shkallët e kanë, në qatë periudh, e ka gjujt një shkrebez, shkrebez si duhonit, sa t'jenë në gjukatë, në Beograd, të ke shibica, qibrit të ke, qibrit i kalet krejt, po i ka met, a i metali, nuk e djegë krejt, e ka gjujt shkrebzin kështu, edhe une kur jëmë gërmus me marë për kull, me marë shkrebzin, ka shtime e automat. Ton jëndë vrame mas shmime. Tet jëndë vrame, a une jëmë dalë për dritare nënd kundërt, i veç që jëmë konë i varrum si jëmë konë pe i plumit, po ka jëmë dalë në dritare, e ku më vra komen që tu që jëmë dalë, ne ju thomë lugat bistris, plumbar, si e kemë na ketujnë lumbardë. Jëmë dalë atje, jëmë e kumë pa që ka bo. Aty kanë shtinë familjen një obërë, Celerejës, Celigashit, i kanë kalë shpinë, edhe teli rrymë, se dje gati me mytë dhe rrymë, kanë bo që ka nuk e me nënë kërkush. Unë mbeta të usilë në për ato në gjarje, në për atë tragedi, isha mbetë her një dorët një oshtari, të djeshtë me mështime më përshkatu, në dorët dhe oshtarëve të mre, në dorët dhe oshtarëve të mre zhag, në dorët dhe oshtarëve të më përmdeli të ashtu plashka, mleve këto mjetët që i plashkitëshin, ashtu mbeta. Pastaj neve mu më dëtyrun edhe të avëziti një traktar, edhe që të na nisim, në drejtim që me na shprëngull për i këtuit krej, me ato gra e me dhe fëmi që me të në këtu. Ti i ke parë me sytë tu kur janë vrarë burrat e Qyshkut? Unë e këmë parë gjatë ndamjes që e kanë bo, edhe e këmë parë mas pramë ty edhe gjitha kofumat edhe gjatë e ku kanë qenë ato djegë. Edhe mas që kanë djekë, i kemë bo dhe vërrimet e ty në që i kemë morë ato këfumë ashtë të djekë në që kanë qenë. Sa e në vranë nga familia jote? 7. Që janë? Lidhje gjaku me ty? Babaj, 2 aqë, djalli aqë, 3 djemë të aqë të babës. Edhe 2 mësafirë që kanë qenë aty, edhe ata të bëjnë vra. Më nbi gjitha, nuk mundu me bëndamje, jenë vra pëthu e gjithë burrat e këti fshati.
Ti ke dëshmu në Hagë për krimet që ke pa? Unë e kom dëshmu edhe në Beograd. Edhe në Beograd. Edhe kom ngrit pa di. Pa di në Beograd, është edhe të shënu me datë. Tu që kom ngrit pa di, shijet me datë, me 25.4.2018 e në Beograd. Kom ngrit pa di për Halin Ikshin. Kjo vëra, o masakru, se së vëra, po o masakru, s'ka pas, pak ka pas në kry, kret trunë të në majit së teme, ja kom shtjelë dhe kryt një pjesë kresë, e kom qitë shpine dhe e kom vërros. Serbia nuk ka rrugë dalje tjetër, veç në fundit duhet me pranue. E pranon edhe jëmi bindu në 100% që ka me pranue genocid që ka bojën në Kosovë. Jënë faktet, tu s'ki ka mikë se këtu jënë faktet, ka njësë që e kom pa. Jënë dekë gjysa dëshmitarëve, po zbardë kur gjonë. Nuk kanë denu formalitet që ta 13 në Beograd si jënë kona, së jënë konë, formalitet i kanë denu, apet i kanë, ata jënë të lirë brej, i të shume jënë. Kur ke dëshmu në Beograd, në gjyqin kundër Çakallëve, po. A ke pa ato fytyra, a ke njoft prej atyre që ishin atë dit aty? Atë dit se ishin aty, i na i kanë qitë, na i shishim, atas në kanë pa neve, që shtu thëshin? Ishin dvesh ne, edhe ajo konë mas 10 vjetëve, nuk komujt, një streqko popovicin ato edhe ku të plaket e në gjë, fytyrin janë gjë si jo konë këtu. E folin një fjallë, thonë, ma i fort njeri se guri. Gurin, zgjermi e bën qereq, a i thunë gëlqera. Po, a njeri që përbalajke, s'kem prit në gjo mirë për ty në kur, as nuk presim, a përshë që për në bojnë tash. Tash, gjë, fej, nuk ka, veç i shala bohëm ma të fort, edhe nërët juve, në një mëni edhe ju pak. Se në një familje jemë, duhet me ditë si jemë një familje.